Përpara se të flas me ambasadorin Arvizu, duhet ju them se çfarë po ndodh. Ju natyrisht keni shumë kuriozitete e ndiqni. Ne jo rastësisht kemi kuriozitet për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si tha Fundo, shpeshherë flitet ose Alfred Lela, flasim për Amerikën se është shumë larg, si më thënë jemi në një distancë pothuaj të shëndetshme, mund të flasim çfarë të duam dhe nuk na bën njëri fajtor. Por ka elemente të sjelljes së politikës amerikane që janë shumë të ngjashme tani më me sjelljen e politikës të gjithë vendet e botës. Ka një sjellje të publikut të përgjithshëm amerikan që ngjason shumë me sjelljen e publikut në çdo vend të botës. Dhe natyrisht flasim për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për shtetin më të fuqishëm në botë. Ambasadori Arvizu më thonë është në linjë. Ambassador, you're looking good. Në qoftë se është e mundur regjia që unë ta dëgjoj ambasadorin, sepse neve të kemi mundësi që të bisedojmë. Bëjmë dhe një përpjekje tjetër atëre për të dëgjuar zërin. E kam, perfekt. Faleminderit regjia, faleminderit. Ambassador Arvizu, thank you very much for being with us. Faleminderit që jeni me ne. I'm so happy to see you. How's Burkina? How's France? Everyone's okay? Everyone is okay and happy. How's the family? Oh, thank you. Family's fine. We're okay. But, we're kind of, a lot of us are miserable here in the United States, but we'll have a chance to talk of course, we're going to talk about that. Unë natyrisht që pyetjen do ta përkthej me qëllim që të jetë komunikimi I shpejt, ndërsa kolegu im Bledi Koka po më ndihmon me përkthimin simultan të ambasadorit. So, I'll talk in English and in Albanian, while my colleague Bled Koka is simultaneously translating for you, dear Ambassador Arvizu, for the Albanian public. So, let us go to the first question. Shkojmë të pyetjen e parë. The death toll of the pandemics in America, it's going to 200,000 Americans. The president is at the center of the cyclone because from the Woodward book, he downplayed the pandemics in the beginning, and then normally he tried to kind of catch up with the general angst of the public in America. So, what is it with this endeavor and this great United States of America? Weren't they prepared? Si me thënë, ka arritur apo arrin 200.000 Amerikanë të vdekur për shkak të pandemisë. Në librin e Bob Woodward, ai ka thënë që presidenti në intervistën me të Rage, në intervistën me të I ka thënë që është shumë e rrezikshme, ndërsa në publik tha që është e pa rrezikshme. So, what with that? What with that? Çfarë ka ndodhur me të? Well, the first thing is this pandemic is really unusual. Është vërtet e parazakonshme. It's extremely difficult, it's very deadly. Zakonisht e vështirë, është jashtë zakonisht degepruese. Mendoj se mënyra më e mirë ose rrethana më mirë do të ishte vështirë për çdo vend të përballej me këtë. But naturally, as an American, and I think I speak for most Americans, we have the best medical professionals, the best hospitals. We have so many things. I think people around the world look to the United States to be a leader. Botës shkojnë në Shtetet Bashkuara të Amerikës si lider në luftën kundër këtij virusi. Dhe unë duhet të them që ka qenë vërtet shumë tragjike. Siç e thatë edhe më parë, ne sapo kemi kaluar mbi 200.000 të vdekur, janë shumë njerëz. Make no mistake, a lot of people would have died anyway. Por shumë njerëz do të kishin vdekur gjithsesi. But this many people, it was probably not necessary. And I know a lot of countries, a lot of leaders, people around the world are looking to the United States for leadership. Do të ishte mirë të shkojnë, ta gjithë shkojnë Shtetet Bashkuara të Amerikës në leadership.
në luftën kundër That's virusit. really unfortunate. Dhe kjo është me vërtet Before I shumë go to the fatkeqe. other question, Ambassador, in the studio they tell me that you have to lower a bit your camera in order for us. Okay. Exactly. They were very happy at the beginning, but they're happy now. Nga regjia më thanë që ambasadori duhet ta uli pak kamerën, ja ku e ka ulur dhe ne e shohim shumë sakt. Now, I'm gathering that you now work for, you have another work, but you watch very carefully what is happening in the American politics at the moment. Very, very soon we will have elections in America, but President Trump, in the rallies, wherever he goes, with the people around and in front of him, he used to pronounce a very, very strong accusation about a possibility of rigging elections in the future. With you, dear Ambassador, lecturing Albanian politicians about rigging elections and the difficulty of trusting one another, doesn't sound a bit a bad karma that we are talking about this in America? I mean, we are talking about America, isn't that very, very strange? Pra, që ta përkthej për publikun, ambasadorët gjatë gjithë këtyre 30 viteve na kanë thënë që partitë duhet pesojnë më shumë ke njëri tjetrit dhe shqiptarët nuk duhet vjedhin vota, nuk duhet blejnë vota, edhe pse ambasadoria tani nuk ka thënë kurrë një gjë të tillë në raport në mënyrë eksplicite e ka anashkaluar, do ta pyesim ambasadorin për këtë. Por presidenti thotë që ka shumë frikë dhe me siguri thot ai, surely, do të ndodhë që të vidhen votat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ose të ketë hile në raport me të. What language do you think, do you consider that? Çfarë gjuhë e konsideron? Well, it's kind of shocking, isn't it? It almost sounds like Albania. I don't mean to insult anyone, but it almost Unë nuk kam ofenduar askënd, në fakt. I mean, where to begin, really? Nga t'ja nis, realisht, nga t'ja nis. I think if I can make it just a couple points. Nëse mund të bëj disa pika, mund të vendos disa pika. The voting has already started. Votimi ka nisur që tashmë në disa vende. But in many states. Në disa mail-in voting. Me votën me post. Which President Trump, sometimes he's for it, sometimes he's against it. So there's no consistency. Pra nuk ka qëndrueshmëri në qëndrimet e tij. But there are some estimates that by November the 3rd, the date of the election, already half of the voters will have voted. Ka disa të dhëna se çfarë ka ndodhur me votimet deri tani. So that's kind of interesting. Even the people think of November the 3rd, the voting has already started. Edhe pse votimet në 3 nëntor, tashmë votimi ka nisur. That's kind of interesting. Pra kjo është shumë interesante. 45 days, something like that. Pra, ka mbetur rreth 45 ditë deri atëherë. The second thing I think Pjesa e dytë would be helpful for your viewers to understand. Do të ishte më e rëndësishme për të kuptuar nga njerëzit tuaj. There's a lot of polling. Është se ka shumë sondazhe që po zhvillohen. Kam lexuar ka shumë sondazhe. I don't believe in American polling anymore. Dhe sigurisht, unë nuk besoj në sondazhet amerikane. Well, I understand that. Unë e kuptoj atë, por duhet të shpjegoj diçka që ka të bëjë që shumë sondazhe u zhvilluan në 2016 dhe ata kishin gabim. Por edhe po, sondazhet u zhvendosën, por nuk ishin aq larg nga ajo që njerëzit mendonin. Dhe ka disa gjëra që duhen kuptuar. Në 2016, sondazhet u morë me llogaritjet dhe Hillary Clinton ishte 4 pikë përpara zotit Trump. Dhe kjo nuk ishte korrekte në fund. Ajo ishte në fakt 2 pikë para tij. Pra ne duhet ta kujtojmë që ajo kishte më shumë se 3 milion vota se sa Trump. Vetëm se votat nuk u shpërndan në mënyrë të barabartë. Kalifornia ishte bazuar kryesisht në zonat rurale. Po, sondazhet në një farë mënyrë u nxorën jashtë loje. Po jo dhe aq shumë. You know, the people who do the polls, njerëzit që bëjnë sondazh
ata janë shumë të mirë. And they make a lot of money. Dhe ata bëjnë shumë para. And so to make money, dhe pra që të bësh para, ata duhet të jenë sa më shumë të saktë që është e mundur. Pra, ata kanë bërë disa rregullime për sa i takon këtij viti. Tani çdo sondazh, çdo person do t'ju tregojë se gjë e më rëndësishme se sondazhi është vetëm një shikueshmëri e momentit, një kontroll i momentit i votimit. Por është e mundur që për disa subjekte pra, sondazh ose postët, ose shembullse prej tyre, pra kanë patur disa përmirësime krahasuar me 4 vite më parë. Ata kanë kuptuar se 4 vjet më parë ata numëruan më shumë se ç'duhet rastet dhe shembujt që morën. Ata nuk numëruan mjaftueshëm shumë njerëz të cilët ishin më pak të edukuar ose më pak të arsimuar në këtë rast. Dhe ata bën disa rregullime në këtë drejtim për të kuptuar se çfarë do të ndodhte realisht në përfundim. Pra bën disa përllogaritje dhe përmirësime për të patur një lloj pasqyre më të mirë sa i takon votimit. Let me ask you, Ambassador, a ultimate question that, of course, is going through the minds of the people all over the world. What, with a second mandate of the Trump presidency, çfarë mendon mund të ndodhë në një mandat të dytë presidencial të Trumpit? How would it be? Si do të jetë? Do të ndryshonte mënyrën se si Amerika shikon veten e vet dhe mënyrën se si bota e shikon Shtetet Bashkuara të Amerikës. Disa njerëz do thonë që kjo ka ndodhur. Dhe ndoshta ka ndodhur. Por, ashtu siç e dimë ne, mandati prezidencial është 4 vjet. Dhe është e mundur që të bëjmë disa rregullime pas 4 vitesh. Por nëse Donald Trump do të rritë 8 vjetë në pushtet dhe republikanët do të drejtojnë vendin për 4 vjetë të ardhshme, do të ndryshojë Amerikën në mënyrë dramatike. Dhe të gjithë gjërat që ne kemi patur, që i kemi patur si pjesë e pjesës tonë ekzistenciale si amerikan, mendoj që mund t'i marrin secilin prej tyre në mënyrë të garantuar. Për shembull, në rastin e Shqipërisë dhe i Europës, shumë prej miqve të mi besojnë se Shtetet Bashkuara të Amerikës ndoshta nuk mund mos jetë më në NATO. Pas 8 vjetësh, pra pas 8 vjetësh presidencës së Trump. Dhe kjo është shumë ekstreme si vendim. Por unë mendoj që kjo është shumë e mundshme të ndodhë. Dhe disa njerëz thonë që ndoshta kjo nuk është fundi i botës. Dhe se do të ketë mekanizma të ndryshëm. Por që prej përfundimit të luftës së dytë botërore, NATO ka qenë si një vend shumë rëndësishme për Europën. Pra, ne jemi duke diskutuar për Bashkimin Evropian dhe unë po them që shumë gjëra të cilat ne kemi ardhur, që i kemi pranuar, që na janë dhënë, unë mendoj se do të ishte një botë krejt e ndryshme. Ambassador, are you familiar with what happened at the White House, the agreement between Vučić and Hoti, the president of Serbia, and the Prime Minister of Kosovo, through the intermediation of Ambassador Grenell and President Trump, for that matter, who called Kosovo an Islamic entity, and that followed with the mutual recognition between Israel and Kosovo and Serbia, etc. You know Balkans very well. I'm getting to Albania after a little bit, but now I'm going to stay a little bit here because it concerns me, and everyone else for that matter. What did you make of that? And do you think it's President Trump sincere, well-informed, driven to enter to a very, very complicated conflict and
does the White House of the moment have the means to be a intermediary, believable or convincing part in this? Pra, shpresoj që t'jeni i informuar për atë që ka ndodhur në Shtëpinë e Bardhë midis presidentit Trump, Hotit dhe Vučić. Sipas mendimit të ambasadorit, i kërkovën atij, mund të jetë ambasadori, mund të jetë presidenti Trump i informuar aq sa duhet, i shtyr aq sa duhet, i emocional dhe i vërtet, i sinqert aq sa duhet për të ndërhyrë një konflikt shumë problematik si ky i Serbisë dhe Kosovës, dhe çfarë mendon për marrëveshjen që u arrit në Shtëpinë e Bardhë? Yeah, your response. I did follow it. Unë e kam ndjekur. And I've talked to some people about it. I don't know every single Nuk e di se çfarë gjitha detajet, nuk e di. I will say this. Duhet të them këtë. For Kosovo, these last few years have been really difficult. Këto vindet e fundit kanë qenë vërtet të vështira. Frequent changes of government, unstable governments. Dhe ka patur qeveri të paqëndrueshme dhe unë mendoj se në perspektivën time Kosova ka performuar shumë mirë që prej pavarësisë që ndodhi prej gati 10-11 vjetësh tashmë. Kosova është njohur më shumë se 100 vende. Shumica për njerëzve e kanë konsideruar, vendeve e kanë konsideruar demokracinë dhe është e gjithnjohur, por gjithmonë e kuptoj që është frustruese për Kosovën, që ka disa vende të Bashkimit të Kombeve të Bashkuara, Kina nuk e njeh, Rusia nuk e njeh. Pra e kuptoj që ka një lloj frustracioni. Dhe pastaj Kosova dhe Serbia u përfshin në këtë lloj afati që ka të bëjë me marrëveshjen ekonomike. Pra, mund të kuptojnë që ky marrëveshje e hap ose e thyen këtë afat që ishte vendosur dhe e bën raportin ekonomik më normal, dhe kjo nuk është një gjë e keqe. Tani në çfarë do lloj negociatash dikush duhet të dorëzojë diçka ose do heq dorë nga diçka, dhe nga perspektiva e kosovarëve, ajo çfarë hoqën dorë nuk jam realisht në një pozitë për të bërë një qëndrim. Ka dhënë shumë apo kanë bërë një marrëveshje të mirë. Por unë mendoj se është shumë e rëndësishme të mbajmë mend se Kosova është në një pozitë mjaft delikate tani. Sepse aktualisht është subjekt ose objekti i një influencë të jashtme, një ndërhyrje të jashtme, ne e dini se cilat janë vendet, dhe kjo e bën Kosovën shumë jo pak të prekshme sa i takon manipulimit që ka të bëjë me interese që nuk janë interesin e qytetarëve të Kosovës. Dhe unë mendoj se kjo është Shqipëria. Dhe unë mendoj që Shqipëria ka shumë çështje dhe kjo nuk e ndryshon çështjen, por trajektoria e Shqipërisë është shumë e qartë. Për të qenë në kampin perëndimor, different religions, që ka diversitet besimi, por Kosova është pak ndryshe. Por Kosova ishte vendi i parë muslim, dhe unë duhet dhe në fakt mendova edhe pse ata nuk e kuptojnë këtë pjesë të Ballkanit shumë mirë, por ata që e dinë shumë mirë është që nuk duhet prezantoni in order for Israel to be justified, maybe. But I know the ambassadorial language. It's rounded. It's not very, very direct. And that, dear Ambassador Arvizu, brings me to the question that is related to Albania. After you left, the two other ambassadors, American ambassadors in Tirana, they're not the most popular guys in town anymore. If you go to the Facebook page of the American embassy, whenever the ambassador Yuri Kim says something or goes somewhere or meets someone, mostly rich people, or it sounds very, very happy with whatever the government is doing at the moment, she's granted
2 interviews, or maybe 3, to 3 colleagues who are very nearby the government, as a matter of fact. So, have you talked to her? Have you talked her out of this? Did you share some wisdom about Albania and being a sincere ambassador in this country? Does she understand the times we're in? Pra unë e pyes ambasadorin, mbas largimit të tij, 2 ambasadorët Lu dhe Juri Kim nuk janë njerëzit më popullor në qytet. Mjafton të shkojmë ke faqja në Facebook e ambasadës amerikane, ju të shihni kundërshtimet e forta, konceptuale, të sjellshme që i bëjnë ambasadores për ato që thot, o atje ku shkon, ata që takon, o për qëndrimet që bën. Ka një zhgënjim të madh në fakt për atë që praktikisht po bëhet nga pikpamja njerëzore në raport me atë që po bëhet si shtet. Gjithmonë shqiptarët e dashurojnë Amerikën në mënyrë të pakushtësueshme. Kjo nuk ndryshon, por situata është ajo që është. Pra, i ka thënë ambasadori pak, i ka thënë ambasadores Kim si të sillet, çfarë të bëj, si të gjej rrugën e duhur për të sjellë në mënyrë të çiltër e të mençur. I know you understand some of my language, which makes our friendship beautiful. So, Ambassador, what is happening with you guys? You're changing the way you behave in the world. Well, first of all, since I'm no longer the ambassador, me që unë nuk jam ambasador, mund të flas në mënyrë që ajo është ambasadore tashmë. Ajo duhet të jetë më tashmë diplomatike. Unë nuk jam. But I'm being very honest. Po tregojmë vërtet i sinqert. Unë mendoj se ndryshimi që ju shikoni, dhe unë bie dakord me çdo gjë që thoni, unë mendoj se ndryshimi ka të bëjë kryesisht ka të bëjë se kushdo që është në detyrë në rrugën e Elbasanit. Dhe sa më shumë që ne sa më shumë diferenca shikojnë Shtetet Bashkuara, Shqipëria drejt Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe sigurisht dhe vendet perëndimore, në vitin 1991 ka patur një kohë tragjike për raportet Shqipëri-Amerikë, duke nisur që me gjithë ata që kanë qenë atëherë. Unë mendoj se unë kur isha atje, in late 2010, në fundin e 2010-s, kishte një lloj the end of the glory days. Duke sikur ishte fundi i ditëve të lavdishme. I'm sure that dhe sigurisht telling Ambassador Withers after he left që njerëzit më kanë treguar këtë ambasadorit Withers se Arvizu ishte ky meksikano-japonez, ishte një There were some ambiguous declarations of the ambassador at the time after some powerful situations, but then people loved you because they got exactly the inner spirit and the action that Ambassador you took in Albania. You were sincere, of course. You oversaw the interests of your country in this part of the world, but you were very sincere, very direct, and very positive about Albanians' needs and the way you communicated in this country. This I have to say. Well, I appreciate that. Unë e vlerësoj shumë atë. Por unë gjithashtu e kuptoj se unë jam një njeri gjithashtu. Became so attached to Dhe Albania. u bërën shumë i prekur nga Shqipëria dhe gjithmonë jam munduar ta përfaqësoj Shtetet Bashkuara të Amerikës në mënyrë dinjitoze. Por sigurisht që kam dëgjuar ditë më vonë se disa njerëz edhe me që mbanin mend ishte Arvizu e quajtur një burr shteti, Berishën. Ose çështja e armëve kimike, po s'ka problem. Të bish diplomatik do thotë ti je pak politikan. Por më lejon të them këtë. Unë e di, unë e njoh ambasadorin Kim shumë mirë. E njoh që në 96-ën, e njoh edhe Donald Lu gjithashtu dhe respektoj Donin shumë. Por Juri është një mik e ime personale. Ne ndajmë shumë interesa bashkë. Dhe kemi patur shumë kohë të flisim përpara se të nisej për në Shqipëri. Dhe jam akoma në kontakt me të. Nuk duhet ta bezdis ato, e di që e ka nevojë.
Ajo duhet të zgjidhë çështjet brenda vetes. Po unë e inkurajoj shumë që ajo është shumë aktive. I don't know about the selection of this media or that media. Për çështjen e përzgjedhjes për këtë media para të media. Por e di që ka të bëjë me koronavirusin. Dhe e ndjek shpesh në Twitter dhe në Instagram, edhe pak në Instagram, po. Ajo duket që është shumë aktive për të dalë jashtë. Dhe kjo është Yuri Kim që unë njoh. Ajo është jashtëzakonisht inteligjente. Është një person me integritet të padiskutueshëm. Ajo është shumë aktive. Pra, duhet t'ia thoni vetë asaj. Actually, që ndoshta ajo duhet ta zgjerojë kontaktin e saj me media. For this, because I respect your opinion, of course, fully. Ambassador, do you follow Albania in a daily basis or weekly basis or monthly basis, or does the country interest you at the time being? What do you understand? Tell me something we don't see, because we're very close to the picture. That's a really nice question. Kjo është një pyetje shumë e mirë dhe më bëhet qejf që ma pyete këtë. Oh, okay. Sorry, I'll translate just a second. Pra, ambasadori e ndjek Shqipërinë në bazë ditore, javore, mujore. Çfarë shef ai, çfarë di ai, diçka të veçantë që ne nuk e shohim, për shkak se jemi shumë afër pikturës dhe nuk shohim atë që ndodh në një largim nga piktura kryesore. Ja, Ambassador. Pra, unë mendoj se cili do e kupton se sa afeksion unë kam për Shqipërinë. My current interests, and I'm working part-time. Edhe gjatë kohës së lirë, edhe në aktivitetin tim diplomatik, nuk kam asgjë që të bëj me Shqipërinë apo me Ballkanin, por kam vetëm me Azinë, sepse kam shumë eksperiencë dhe për të qenë shumë i sinqert me ju, interesi im personal ka qenë gjithmonë Azia dhe do të jetë gjithmonë, me thënë drejtën. Pasi u largova nga Shqipëria, realisht që unë e kontrolloja çdo ditë se çfarë po ndodhte. Po ishte pak e vështirë dhe e kuptova që duhet ta lëshoja atë pjesë. Por gjithsesi, unë vazhdoj të mbetem në kontakt. Për shembull, dje kontrollova se që është një tema, është një nga mediat e mia të preferuara. Vazhdon të jetë tema. Dhe pash që kishte një artikull rreth. Does tema is still the most favored journal? I never said favorite. I said it's one of the ones I follow. Është një nga ato që unë ndjek. Dhe duhet t'i them përshëndetje Meros nëse na shikon. But there was an article. Por kishte një artikull that criticized President Meta. Kritikonte presidentin Meta. Dhe unë mendoj se ka të bënte që jepte shumë fjalë për qytetarët për arsye politike. Pra unë i dërgova një SMS presidentit Meta në mes të natës. Ja ku u ribashkuam sërish. Dhe ai më dërgoi përqafime miku im, tha. Pra, ende mbetem në kontakt me pjesë të kryesorë të spektrit. Dhe kur nuk duhet të një pozitë që duhet të gjykoj shqiptarët për atë se çfarë po bëjnë dhe sidomos. Pra sigurisht mund të qenë kjo që mund të ndodhë në Tiranë, po jo tani. Dua që thjesht që njerëzit në një mënyrë të kalojnë ndryshimet e tyre dhe të punojnë në një mënyrë sepse njerëzit e Shqipërisë e meritojnë atë. Duket shumë diplomatike. We've heard that many times. I don't say that you're wrong, but that's something that we have learned that you believe strongly. Dear Ambassador, we treasure your staying in Tirana and whatever you did and you're doing right now for the country we love. And we are watching very carefully what is going on in America. I hope that America finds its way to be
the greatest country in the world, because to be a leader, you have to become or stay a world leader to exercise this power. So thank you very much for being with me, and thank you for this wonderful chat that we had on television. Thank you, Ari. Thank you for the opportunity. Great to see everyone. Faleminderit, dhe ishte shumë mirë, ishte shumë këpar Ne sa përfunduam një bisedë me ambasadorin Aleksandr Arvizu. Unë kam patur rasin të bashkëpunoj me të ngushtë për një iniciativë shumë të rëndësishme, substanciale të tij, Act Now, që bazoi ose do të nxiste një le themi platformë reaguese të publikut shqiptar ndaj çështjeve kryesore që e shqetësonin atë në jetën e përditshme.